Manolo Blahnik, marka e famshme e këpucëve që u bë dhe më i njohur fal personazhit të Kerry Bradshaw në Sex and the City, ka fituar dhe do të hyjë në tregun e Kinës në përfundim të një biteje ligjore që zgjati 22 vjet. Gjykata e lartë kineze i dha të drejtë Blahnik në përplasjen për sa i përket pronësisë së markës, një vendim që hap dyert e Kinës për këpucët e famshme. Marka e njohur nuk ka qenë në gjendje të shesë në Kinë që nga viti 1999, kur një prodhues vendas përvetsoi emrin e saj duke e përjashtuar kompaninë nga suksesi që transformoi Kinën në një nga tregjet më të mëdha për produktet luksoze. Fitoria në gjyq do i mundësoi markës Manolo Blahnik, që ka marrë emrin e themeluesit spanjoll dhe drejtorit krijues 79 vjeçar, që të jetë pjesë së ardhmes dinamike të tregut kinez.